السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله مدرشم فالندريم يتسلي جدو لاغت ذا فالندريم تونين امريتون. صلوات ذا سلامة يا درغيم محمد صلى الله عليه وسلم نريوت مات مير في تنتوكس. نريوت شمتا الله اي مدرشم ابولوسي بارغون ابيغامبر. نيستري اسلام اكيمي ندوذي شم انترسانتا e cila nxjerr në shesh një fakt për të cilën do flasim sot me lejen dhe ndihmën Allahu dhu gjelal. Një njëri me emër të madhë në histori islame, këj emër i madhë i ti ishte edhe në fushën e dijes, edhe në fushën e adhurimeve, edhe në fushën e bujaris dhe fisnikris, edhe në fushën e gjihadit. Këj njëri i madhë e vendosi një vjet me shkun haqë, dhe njerëzit për e thti kër e morën vesh që ki po shkon në haqë, kishin qef edhe ata mi u bashkan gjitë. Mirë po normalisht se cili me mundësit e veta, nuk i kishin të gjithë ata mundësit që i kishtë e kjo. Dhe kër u paracitin ata që të bëhën pjesë e karvanit të ti për në haqë, kitha nuk ka shë problem. Kush e ka njetë më ardhë, letë bëhën të gati, letë përgaditet, filan ditën ne do nisemi për në haqë. Dhe po, kaluan disa ditë, të gjithë u organizuan, u përgaditën, morën me vete ushqime, morën me vete pare, dhe erdhën u takun me këtë njëri. Kër u takun, kë njëri i tha, gjithë ju, që keni ardhë me pare të juaja, e kam një propozim. Nëse ka mundësi, të gjitha qesë të ju e të ishtimë një sandukë, e pastaj dhe më dhonë ta me të pimë bashkë, atë se në ka dhonë Zoti. Edhe këta pranuan, thanë, ti bëjmë parët bashkë, e pastaj për gjithë të fundit do hargjisim, si pas nevojës dhe rëthanave dhe situatave. Këj e tha ati djalit që e shoqëronte, meri parët, edhe në qesën e gjdo kujt, shkruja emnin ati. Hasan i ka dhonë një qese, shkruja Hasan. Ahmet i ka dhonë një qese, shkruja Ahmet. Më kretve, mërja qeset me pare, edhe shkujve emë në ty edhe shtini në sandok. Edhe që shtu e bonë, edhe unë njëse me shku në haqë. Shku në haqë, e krujtë në haqin, mas haqit, thanë hajde të ashtëdalin, shofim në edhurat me blej për familjen, që kur të kthejme aty t'i gëzëjmë gratë, t'i gëzëjmë fëmijë, t'i gëzëjmë prindë. Edhe këtë pagesa bohaj dhe më dhonë e udhëtimit, e fjetjes, e ushqimit, e blerjes e duratave prej dhe dhëtë fondit për bashkët. Dhe këtë knaqët, adhurimi madhë, me veti ka një njëri shumë të madhë, fluturon një pikëzimit. Kër u këthin prej haqit, i prit ke familia me padurim, se për para dhëtimet e haqit gjata, edhe kështë e marë mali, plus të kër erdhën me adhurim të madhë, me durata, ishte gëzimi shumë i madhë. Pas i kaluan disa ditë në shtëpit e tëre, këj njëri i thiri ata një drejkë, shëshin në haqit. Edhe normalisht kaluan drejkën me një atmosferë të mrekullueshme, muhabetet e haqit, ndodhit e haqit, gjunat e falur në gëzimin e familjes, edhe drejka e shtrume, do më thonë e begatshme, edhe gëzimi ishte i papërshkueshëm. Subhanallah, kur Allahu i madhërisëm i bën njerëzit bujar, edhe të sinqert, Allahu në atë shoqëri lëshon rahmet dhe bereqet. Pas e krytën drejkën, këj njeri i tha shërbetorit, ma sjell atë sandukun e haqit. Edhe soli sandukun e haqit, edhe i hapi sandukun, tha, Ahmet, që partë tuja? Hasan, që partë tuja? Filan, që partë tuja? Gjithë atyre që kishin qenë haqë me te, u a kthej para që kishin lënë sanduk. Edhe këtë haqën, va kishte bo dhurat kë nga pasurje ti. Subhanallah. Nëmë ata e kanë kry haqën, janë knaqë, janë gëzutë këtu se me partë e veta.
Realisht, këtë ai haxh, me gjithë dhuratat, ka qenë prej parave të këti burit të madhë që quhej dhe normalisht është emër i shquar dhe i njohur sot e kësajtë, Abdullah ibn Mubarak. Pse e bëri këtë punaj? Që të nderon dignitetin e këtyre besimtarve, që të mos ndihen të ofenduar apo të nënçmuar këta njerëz, titëm që është haxh mua, ti të hargjësh pare për mua, unë si jam fukara, s'kam nevoj. Kretë këtë ka bo që ata të ndijen shumë komod gjatë haqit, mos i lejon shejtanit me punu ma asken për ta, për tyre, ta bëjnë haqin e hënes pas haqit, pas këti gzimit ma, ti gzonë dhe njëherë se këtë para që i kanë bo haqë për haqë, i kanë hala me vete. Kjo është puna e islamit e dashur vëllezër. Islami në mëson në këto virtyte të larta morale që ne edhe në momentin kur japim lëmosh, sadaka, ndim humanitare, e para pun është që ne të kujdesimi për nderin dhe dignitetin e ati që ka nevoj për ndimën tënde. Qoftë ai fukara, qoftë jetim, qoftë grua e ve, qoftë i sëmur, qoftë i lëndum, qoftë njeri me nevojat e veçanta, kushdo qoftë, digniteti i tyre është më i madh të besimtarët sesa sasia e ndihmës që jep atyre. Dhe për këtë shkak, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i fton besimtarët në vazhdimësi që t'japin sadaka, por e thot se sadakaja e fshehur është ajo që e fik hidhrimin Allahut. E fshehta. Pse? Sepse është ma e sinqert të Allahu, edhe dyta nuk len asnjë ngjyrë, asnjë gjurmë të nënçmimit ose për uljes ose humbjes së dignitetit tek ai njeri që ka nevoj për sadakan tonë. Në Medine, shumë familje të varfuna u vinin ndihmat me vite, edhe ata nuk e dinin se kush i ndihmon ata. Donin ta dinin, por nuk e ishte e mundshme hiç. Vinte natën, u alente ushimin te dera e shtëpisë edhe estre. Çdo herë që shtu. Edhe derisa ishte gjallë ky njeri, nuk mujtën me e ditë, nuk arritën ta dinin kush është. E kur vdiq Ali ibn Husein, nipi i Aliut radhiyallahu anhu, i biri i Husejnit radhiyallahu anhu, hënes e undal ai njeri që natën u abrit ke ndihmat atyre, e kuptun se ai që i paska sjell ndihma këtyre familje dvarfra paska qenë Ali ibn Husejni radhiyallahu anhu arda. Bile të regohet kërë kanë la gjenazën këti njeriut, ja kanë pa shpinën katëran prej thazve të imajt vetë natën me ushim të jaqu familjeve dvarfra. Allahu Akbar. Kësi janë shifne, subhanallah, janë shembuj që aqë shumë është e vështirë me besu se është realitet, sidomos ne që jetojmë sot këtë kohë të materializmit, na duke si me qenë prallë. A këtë janë momentet vërteta që i kanë përjetuar besimtarët në kohën e tyre. Andaj Allahu i madhërisëm, shka thot, in tubdu sadakati fe ni'imma hi. Nëse ju jep një sadaka dhe ish fash një ato, kjo është dhunti, s'ka dyshim. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. E nëse i fshehni dhe ju jep një fukarave fshehu razi, kjo është më mirë për ju. Kjo është më mirë për ju. S'ka dyshim se Islami insiston në të gjitha aspektet dhe të gjitha mundësitë që besimtari kur të jep sadakan ta fsheh atë, pse? E para për shkak njetit të ti, e dyta për shkak të dignitetit të njeriu që ka nevoj për sadakan tënde. Ju e dini të gjithë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se 7 lloje njerëzish do të futen në hijen e Allahut, a dit që s'ka hije tjetër veç hijes së ti, njeri prej këtyre kategorive është wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, dhe njeriu i cili e dha një sadaka, fa akhfaha, dhe e fshehi atë, sa që dora e majt nuk e dinte atë që e dora e djath. Në një transmitim që ndron,
se dora e djathë nuk e dinte atë që e dha dora e majtë. E thënë dietarët, pse e përmendi dorën e majtë, kur e dim se është sunet të jepe gjërat me të djathën, tha ky njeri duke e fsheh sadakan e ti, zakonisht njerëzit e përcjellin dorën e djathë çka jep, ai nuk dha me djathën, dha me të majtën për ta fsheh edhe praktikisht dhanjen e sadakas që e dha ai njeri. Andaj, kjo është madhështia e islamit i cili na mëson neve që të fshehim sadakat tona, që të mos e shfrytëzojmë ndihmën humanitare për të kriju tek ata nënçmim, për ulje, servilizëm, nënshtrim, nuk përdoret sadakaja për të kriju dominancë ideologjike ndaj atyre që të jep sadaka. E as pushtet politik ndaj tyre. E as autoritet personal. Jo, sadakaja jepet për fitu knasin a Allahut. Dhe për kryi detyrën dhe obligimin ton që kemi karshi pasuris të cilin Allahu na e ka dhënë neve. Andaj, Allahu i madhreshëm kur i përshkon besimtarët dhe kjo situatë zakonisht ndodhë në Ramazan, kjanu kalile min e lejli ma jehgjaun, ata besimtarë shumë pak gjatë natës flenin, wa bil eshari hum jestaghfirun, dhe kohën e syfyrit ata kërkonin falje te Allahu për gabimet e tyre, wa fi emwalihim haqqun lisaili wal mahrum, edhe e dinin se në pasurin e tyre kanë hak lypsit dhe të privuarit. Nevojtarët. Andë këtë pasuri që të ka thënë Allahu ti duesh me e ditë se edhe ai që është rrëthteje dhe ka kushet vështirë ekonomike, ka hak në pasurin tënde, ka hak në zeqatin tënde. Edhe ti pa e dhonë këtë hak, faktish nuk ke të regu mirë njohë ndaj Allahu subhanë të Pra pite të regimi Abdullah Mubarekut, e deri të përshkimi i Allahu që bëmë për besimtarët e devotshëm, është porosia për mu dhe për ty, që këtë Ramazan mos harojmë të shtim dorën gjep, edhe t'japim sadaka aqë sa mundemi pandal, pa pompozitet, pa publicitet, pa reklama, po t'jen ato të veçanta për Allahun, që pastaj Allahut në shpërblen në mënyrë të veçant, si kur se din dhe mundet madhënia ti subhanahu wa ta'ala. Pra kjo është porosia për këtë ditë që sadaka tona letjen të fshehura dhe kur bëjmë në projekte humanitare let kujdesemi jashtë zakonishëm për dignitetin e atyre që ne ujapim sadaka dhe të ruhemi nga reklamat e shumëta, fotografit e shumëta që u bohën familjeve që undohën dhima e me këtë të prekim dignitetin e tyre dhe të prekim do thot, normalisht atë aspektin e personalitetit të tyre që njerëzit janë krenar e mos t'u them krenarin atyre e të bëhon domethënë të njohur se janë nevojtar edhe kanë gjendje të vështirë ekonomike. Allahu i madhreshëm na bëft të këtill besimtar që kur japin sadaka e fshehin atë dhe mundohen që në procesin e fitimit të knasisë Allahut dhe shpërblimeve të tija të mos bëhen shkak për të lëndu shpirtin e askujt, sidomos jo të atyre jetimave e njerëzve që kanë nevojë, sepse edhe kjo është adhurim shoqërues i këtij adhurimi të parë. Allahu ju shpëlbof. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.